Paga mesatare në vend në fund të vitit 2023 arriti në 75.000 lek, duke u rritur me 9.000 lek në krasi me vitin 2022. Rritje me 13.414 lek shënuan rrogat e administratës, ndërsa biznesi privat rrogat e punojnësve i rriti mesatarisht me 7.202 lek. Pra rritja rrogave në shtet ishte afro 53% më e lartë se në privat, por sa po paguen realisht shqiptarët. Bazuar në statistikat e Instat, në fund të vitit të shkuar në vendi ishin mbi 1.3 milion të punësuar, por nga këto, afro 351.000 të punësuar në vend pagueshin me pagë minimale nga bizneset 40.000 lek. Më pas janë 28.9% që marrin rroga deri në 60.000 lek. Konkretisht, 19.8% të punësuarve ose mbi 262.000 paguhen nga mbi 40.000 lek deri në 50.000 lek dhe 120.000 të tjerë paguhen nga 50 deri në 60.000 lek. Pra nga këto shifra rezulton se afro 55.4% të punësuarve në vend nuk arrin as rrogën mesatare. Teksa ekonomisë prej vitesh po i ushtrohet presion për të rritur pagat e për të mbajtur punonjësit, shifra tregojnë një reagim të ulët dhe indikuar kryesisht prej rritjes së pagës minimale. Kjo panoramë ku rreth 734.000 shqiptar paguhen deri në 60.000 lek, ngre dyshime të mëdha mbi deklarimin real të rrogave, një fenomen negativ ku një pjesë e pagës jepet në dorë nga biznesi e një pjesë në bankë. Duhet parë i lidhur me kontekstin ekonomik në të cilin ndodhin këto veprime, të cilat nuk janë të reja, kuptohet, kanë krijuar madje një tradit, nuk janë mbyllur shtigjet e luftës ndaj informalitetit dhe gjende terreni hapur ende. Pjesa tjetër afro 44.6% të punësuarve paguhen mbi 60.000 lek, ku sipas Instat janë afro 348.000 qytetarë shqiptarë që marrin rroga nga 60 deri në 90.000 lek, ndjekur nga 7.7% që marrin 90 deri në 120.000 lek dhe pjesa tjetër prej rreth 10.7% të punësuarve marrin mbi 120.000 lek. Gjatë vitit të kaluar është vënë re rritje rrogave për profesionet elementare në fushat ku nuk kërkohen profesionistë të kualifikuar. Konkretisht vjetu rritën rrogat për sektorin e tregtisë të shërbimeve me 7.601 lek. Këtu bëjnë pjesë kamarier, banakier, persona të tjerë që punojnë në hotele apo turizëm, po kaq janë rritur rrogat edhe në bujqësi e industri, edhe pse në këto sektor niveli i pagave mbetet më i ulti në vend. Sektori privat ka një rritje të vazhdueshme dhe vjetore të pagave, i detyruar jo vetëm nga ike punojnësve, por dhe nga mbajtja e ngarkesave të cilat presupozojnë që bizneset përgjithësi një pjesë të caktuar i kanë rritur volumet e tyre. Aktualisht biznesi kërkon më shumë se 5.600 punonjës të profesioneve të ndryshme, me ose pa kualifikim arsimor.